Lëndët e djekshme fosilore Lëndët e djekshme janë substanca të cilat përdoren për shfrytëzimin e nxehtësisë apo të energjisë që lirohet gjatë djegjes së tyre. Lëndët e djekshme mund të jenë elemente kimike, siç është karboni, hidrogjeni e të tjera, komponimet kimike, metani, etani, butani e të tjera dhe përzierjet siç janë çymyrët, nafta e të tjera. Pjesa më e madhe e energjisë sot në botë shfrytëzohet me djegjen e lëndëve të djekshme fosile, që myri, nafta dhe gazi natyror. Zakonisht me termin lënd të djekshme në nënkuptohen të gjitha ato lënd, elementit kimike, komponimet ose përzjerje të cilat duke u djegur me oksigenin lirojnë zëtësi ose energji dhe produktet të tjera kimike. Për shembul, djegja e metanit në pranit të oksigenit manifestohet me lerimin e energjisë në formë të nxehtësisë sipas këtij reaksioni Nga kjo që u tha, rezultat se karboni është përbërës kryesor i lëndëve të djekshme. Lëndet e djekshme mund të ndahen në të ngurta, ku bën pjesë qymyri, druri e tjera, të lëngta, ku bën pjesë nafta, derivatet e saj, të gasta, gazi natyror e të tjera. Lëndet e djekshme fosilore originën e kanë nga bimet dhe kafshet që kanë jetuar në tokë dhe dete para 10 e qindra miliona vjetësh. Ato janë pasuri e madhe për njerëzimin. Kriimi i tyre në natyrë është bërë për një kohë shumë të gjatë. Lëndët e djegshme fosilore përdoren për prodhimin e energjisë. Ato gjithashtu përdoren edhe si lëndë të para në industrinë kimike, farmaceutike, të masave plastike, agrokimike e tjera. Janë duke u bërë përpjekje të vazhdueshme për alternativa të reja për sigurimin e energjisë së nevojshme, siç janë energjia diellore, bërthamore, e hidrogjenit e tjera. Energjia diellore e erës dhe energjia rrjedhave ujore sot janë rresurse të vetme të përtritshme të energjisë. Fatkeqësisht, nevojat e njerëzimit nuk mund të plotësohen nga këto lloje të energjisë. Prej lëndëve të djegshme të ngurta, më të njohura janë çmyrët dhe druri. Çmyrët janë lëndë të djegshme fosile të ngurta. Këto janë formuar nga karbonizimi i bimëve nën sipërfaqe të tokës në temperaturë të thrisni të lartë në mjedise anaerobe. Në munges të oksigenit dhe të bakterjeve, me rritje graduale të temperaturës të shtypjes nga pesha e shtresa dhe të mëllat të tokës të bimet është kryuar pjesmarja e karbonit, kurse sasia për bërëtët të tjerë është zvëgluar. Ky proces quëtë karbonizim ose karbonifikim. Varsisht nga shkalla e karbonifikimit dhe vlera kalorike e tyre që myret klasifikon në këto loje. Linjiti, torpa ose torfa, me sasi karboni 50% dhe vlerë kalorike 3000 kilokalori për kilogram. Mandej çmyry i murrëm me sasi të karbonit 65 75% dhe vlerë kalorike 5000 deri 7000 kilokalori për kilogram, çmyr guri ose lindraci me përqindje të karbonit 75 deri 90% me vlerë kalorike 8000 deri 9000 kilokalori për kilogram dhe antraci bindën 10% karbon dhe 9200 kilokalori për kilogram. Qymyret më të vjetra janë qymyr guri dhe antraciti mbi 400 milion vjet, përsa ato më të rejat janë limnitet, vjetërsia të cileve është rrëth 1 milion vjet. Qymyret përbëhen për i lëndëve organike, lëndës minerale dhe ujit. Lëndë organike zakonisht ka karbon, oksigen, azot, hidrogen, fosfor, zasit vogla e të tjera. Përveç qymyreve natyrore që u përmëndën, Ekzistojnë edhe qymyre të artificiale të cilat njeriu i gatit për nevojat të përdishme në të avisris të zëjtarizet e industris. Prej tyre më të rëndësishme janë koku, qymyri i drurit dhe qymyri aktiv ose animal. Koku quat edhe koku metalurgjik, sepse zbatimi ti është kryesisht në metalurgji, vetit e ti reduktuse koku e bëjnë të zbatueshëm për përfitimin e hekurit nga mineralet e ti. Me destilimin e thatë të çymyrgurit zhvillohet reakcionit gjatë të cilit përfitohet koku mbi 1200 grad në munges të ajrit. Çymyri i drurit gatitet me djegjen, karbonizimin e drurit në mjedise pa ajër. Ky proces që u destilimi i thatit drurit, me të cilin përfitohet përvet çymyrit dhe lëndë të tjera organike si metanoli, acidi acetik, gazi, djegshëm, katranë e tjera. Karbonizimi i drurit bëhet në mjedise pa ajër në anë të mvar hekuri që myri drurit gjenë zbatim të gjerë në farkëtari, në anvisri, në gatitjen e barutit, në laborator për thithjen e gazeve, të avojo dhe të substanzeve të ndryshme që përmajnë lakështi. Që myri aktiv përfitohet nga eshtrat e shtazve dhe ka përdorim të në mjekësi, në farmaci, në laborator, në industri e tjera, për pastrimin dhe për përfitimin e substanzeve të pastra, preparatave farmaceutike, sheqerit, jetë fabrikimit të ti e tjera që myret ende përdorën si lënë të djekshme, ndonë se si gjithë një më pak për shkak të rezervave të kufizuara natyrore dhe të ndotje së mjedisit, pas i lirojnë gazra ndotëse, si dioksit të sulfurit, acit sulfidrik, oksidet të azotit, të karbonit, e tjera. Këto gazra janë helmuese. Disa për tyre me të reshur atë atmosferike komponohen duke u shëndruar në acide nga rjedh edhe shiu acidik, të cilat shkaktojnë dëmtime në vegetacion, në objekte të ndryshme industriale, në objekte banimi, në monumente kulturore të tjera. Formimi i shirave acidike bëhet si pas reakcioneve vijuese nga oksidet e azotit, fitohet acidi nitror dhe acidi nitrek, nga oksidet e sulfurit, fitohet acidi sulfuror dhe acidi sulfurik, dhe nga dioksidi karbonit, fitohet acidi karbonik. Energjia termike përfitohet nga lëndët e djekshme, për shemull, termoelektranat e Kosovës në kastriot si lëndët e djekshme është frytëzojnë linjitin, Energjia termike që përfituat shëndrot në energji elektrike. Qymyri përdoret për qëllime energetike në termocentrale, pra në anvisri dhe në ngrohtore, si lënd e djekshme. E ardhmeja kësaj pasurie do të jetë edhe në kimizimin e saj, pra në shfryzimin e shumëfishtë saj. Nafta dhe gazi natyror, si dhe qymyri, pri ardhen e kanë nga gjalesat. Për ndryshim nga qëmyri, këto janë formuar nga gjalesat e vogla pimore e shtazore që janë shtresuar para miliona vjetështë në fund të deteve të cekta. Me kalimin e kohës gjatë lëvizjes tektonike, këto shtresime janë zhytur në thellësitë të tokës së bashku me lëndët minerale. Aty nën veprimin në e mikrogjallëzave, të trysnisë së lartë të temperaturës lëndë organike është shndruar në një përzierje të përbërë nga substanca të tjera organike, midis të cilave dominojnë hidrokarburet. Nafta zakonisht nuk gjendet aty ku është formuar. Ajo lëviz nga vendi në vend përmes shtresave poroze të nën tokës, ranore ose gëlqerore. Ajo grumbullohet në rezervatet në, në toksore, aty ku rezervatet e naftës puset rrethon me stresa të papërshkueshme. Prandaj nafta dhe gazi natyror ruhen me miliona vjet në këto rezervare për të cilave me kohë nxirren për punon dhe shfrytëzohen. Nafta është lëng për e përbër në të cilën dominojnë hidrokarburet e ngopura. Me përpunimin industrial me antë distilimit fraksional ose me procese të ekstraktimit të naftës, ndajnë fraksione ose produkte të dobishme për jetën e përditshme si karburantet dhe lëndët e para për industrinë kimike, farmaceutike, petrokimike e të tjera. Gazi natyror kryesisht përbëhet prej metanit, etanit dhe propanit, 5 deri 10% dhe sasi të vogla të butanit dhe pentanit. Prej qymyrit përfitohet si produkt edhe gazi ujor. Nëse në thënë gjellë të skuqër, veproj me avull të ujit, do të fitohet gazi ujor si pas këti reakcioni. Pra në qëmyrën e skuqër, veproj me avull uj, do të fitohet gazi ujor. Përzirja monoksidit e karbonit dhe hidrogenit që përfitohet gjatë këti procesi që uet gaz ujor, pra dhe me qenë se përkryrin e këti procesi nevojitën nëzëtsia e është fridzot nga djegja pjesërishme e qëmyrit. Dhe në fond, hidrogeni është karburant i cili për njësi të masës të i liron e në nëzgjimë shumë se lëndet e tjera të djekshme. Për këtë arsye, hidrogjeni i lëngët së bashku me oksigjenin e lëngët përdoren si lëndë të djekshme për raketa. Janë duke të bërë përpjekje që në të ardhmen në vend të benzinës si lëndë djekshme për automobilat të përdoret hidrogjeni. Burimet alternative të energjisë. Energjia shfaqet në formë të ndryshme. Ajo mund të bartet nga një trup në tjetrin ose nga një sistem në tjetrin duke u transformuar. Format e energjisë janë të shumëllojshme, ato mund të shndrohen nga një formë në tjetrën. Të gjitha këto forma të energjisë njeriu i shfrytëzon për nevoja të ndryshme. Shfrytëzimi i energjisë bëhet më i dobishëm duke i shfrytëzuar teknologjitë e reja. Rezervat e lëndëve të djegshme në botë nuk janë të mjaftueshme për një zhvillim të qëndrueshëm global. Për këtë arsye, në vazhdimsi, hulumtohen metoda të reja për shfrytëzimin e burimeve alternative të energjisë. Me termin burim alternativ i energjisë nënkuptohet energjia e cila nuk përfitohet nga lëndët e djekshme fosilore. Për zhvillimin e teknologjisë për shfrytëzimin e burimeve të reja të energjisë, civilizimi njerëzor jo vetëm që nuk do të mund të përparoj, por vjet në pikë pyetje edhe ekzistenca e tij. Për këtë arsye, në vazhdimsi hulumtohen metoda për përfitimin e energjisë nga burimet e reja, për shembull, energjia potenciale e ujit, energjia solare e diellit, energjia e erës, energjia e hidrogenit, e tjera. Energjia potenciale e ujit, nga ujit duke u akumuluar në lumenj ndërtojnë hidrocentrale për prodhimin e energjis elektrike. Energjia potenciale e ujit i vën në levizit turbinat, pra kjo energji shëndrojt në energji mekanike, si që është paracitur këtu në këtë fotografi një shemull i një hidrocentrali, nga i cili prodhohet rryma elektrike. Pra, kjo energji shndrohet në energji mekanike, turbinat vënë në lëvizje generatorët të cilët energji mekanike e shëndrojnë pra në energji elektrike. Energjia solare, ose energjia e djelit, mund të shfrydzohet për ngrohje të banesave, të ngrohtoreve, të ujit për centrale elektrike, solare e tjera. Në këtë fotografi këtu janë paracitur panelet solare të cilat akumulojnë energjin e tjelit e cila energji pasaj mund të shfrydzot për nevoja industriale, për nevoja të anvesris e të tjera. Energjia e erës shëndrohet në energji mekanike, elektrike e tjera. Në këtë figur këtu është paracitur mulleri i erës i cili shfrytëzimin e energjisë e i cili është bën shfrytëzimin e energjisë e për prodhimin e energjisë elektrike. Kohëve të fundit, një burim alternativ i energjisë është hidrogjeni. Shfrytëzimi i hidrogjenit si burim alternativ i energjisë bazohet në energjinë e cila lirohet gjatë djegjes së tij në praninë e oksigjenit. Në këtë rast lirohet sasi e madhe e energjisë. Hidrogjeni përdoret për përfitimin e benzinës sintetike, përveç kësaj hidrogjeni përdoret edhe si lëndë e djekshme në raketa, kove të fundit hidrogjeni përdoret edhe si lëndë e djekshme për automobila. Hidrogjeni logaritet të jetë burimi shumë i rëndësishëm i energjisë në të ardhmen, përveç të tjera për është e ti është se gjatë djegis e ti lirot uji si produkt i cili nuk e ndot mjedisin. Hidrogjeni në natyr është mjafti për hapër në form të komponimet të ti, për kundër kësaj hidrogjeni në natyr nuk gjendet në gjendet të lirë. Për përfitimin e hidrogenit nga komponimet e tij duhet të shpenzuar sasi e madhe energjisë. Për këtë arsye për prodhimin e hidrogenit duhet punuar në të ardhmen, sot të bën përpjekje për përfitimin e hidrogenit nga uji duke shfrytzuar energjinë solare. Sipas këtij projekti, energia solare me ndihmën e stabilimenteve të posaçme shndrohet në energji elektrike, e cila më ndaj mund të shfrytëzohet. Pra, sot bëhen përpjekje shumë të mëdha për të hulumtuar burime alternative të energjisë për të i shmangur rezervave fosile të cilat dëmtojnë ambientin duke liruar dioksidin e karbonit dhe gazrat tjera në atmosferë. Energjia përgjithshme, energia e brendshme dhe entalpia. Energjia është veti karakteristike e materjes. Ndryshimet fizike dhe kimike për cilën me këmbim të energjis, mjëtis sistemi dhe mjedisit. Më së shpeshti energia manifestohet me absorbim ose lirim të nxehtësisë. Ndryshimet fizike dhe kimike, gjatë të cilave lirohet nxehtësia, quhen reaksione egzotermike. Për shembull, djegja e lëndëve të djegshme me formohet dioksidi i karbonit, uji, nxehtësia dhe drita është reaksion egzotermik. Reaksioni kundër të djegjes është procesi i fotosintezës fotosinteza zhvillohet në gjethet e bimëve. Ky proces përfshin një sër reakcionesh kimike, njëftë ndërlikuara për të cilave nga dioksidi i karbonit dhe uji në nëveprimin e rezeve të djelit formohen celuloza, amidoni dhe përbërës të tjerë. Fotosinteza është proces endotermik për arsye se gjatë këti procesi nevojitet energjia. Ndryshimet fizike dhe kimike për zhvillimin e të cilave nevojitet në zëhtësia, quhen reakcione endotermike. Energia i përfshin të gjitha format e levizjes së materjes. Energia të cilën trupat apo grimcat e posedojnë për shkak të levizjes së tyre, quhet energi kinetike. Në anën tjetër, trupat mund të kenë energi varsisht nga pozita e tyre, kjo formë e energjis quhet energi potenciale. Nxehtësia e trupave është forma e energjisë kinetike të grimcave. Ajo është rezultat i ndeshjeve dhe i lëkundjeve të atomeve apo molekulave. Energjia kinetike dhe ajo potenciale e substancës e përbëjnë energji në brendshme të saj. Energjia e brendshme shënohet me U. Termodinamika kimike është disiplinë kimisë e cila i studion format e energjis dhe lichmërit e shënërimit të tyre nga njëra formë më tjetërën. Studimi reakcionove kimike bazohet në ligjet e termodinamikës. Si pas ligjit të partë të termodinamikës, energia branqme e një sistemi të izoluar është konstante. Ky ligj njëhet si ligj i ruqës e energjisë. Energjia nuk mund të zhduket as të fitot nga asgjaja, por vetëm mund të shndrohet për një formë në formën tjetër. Për të shqyrtuar ndryshimet e reakcioneve kimike, u lëmtojmë një enë e cila përmban substanca të ndryshme me sasit të cektuara. Enën me substanca e quajmë sistem. Gjdo gjerët këtisis përbën mjedisin. Varsisht se në qfar kushte zhvillohet reakcioni kimik, eksistojnë sistemi i hapur, sistemi i mbyllur, dhe sistemi i izoluar. Pra, si që është paracitur edhe këtu në figur, në mënyrë skematike të të tri sistemet. Në sistemin e hapur, është i mundur të bëhet këmbimi i substancave dhe i energjis me mjedisin. Në sistemin e mbyllur, nuk është i mundur këmbimi i materjeve me mjedisin. Në këtë sistem, me mjedisin mund të këmbehet vetëm energia Në sistemin e izoluar nuk mund të bëhet këmbimi i materieve e as i energjisë me mjedisin. Gjatë një reaksioni kimik është e mundur të matet saktësisht energjia që shkëmbehet në formë të nxehtësisë. Sasia e nxehtësisë lirohet gjatë reaksioneve egzotermike, ndërsa absorbohet gjatë reaksioneve endotermike. Kjo sasi e nxehtësisë matet me kalorimetër. Kalorimetri është një enë për reaksionin kimik, me izolim termik i cili nuk e mundëson shkëmbimin e nëzëtsis me mjetisin, si që është paracitur në këtë figurën këtu, skema e një kalorimetri, i cili përbëhet nga përzirësja, nga një termometer, nga zmadhuësi optik, bombola kalorimetrike, ena e brendshme me uj dhe ena e jashtme me uj. Për matjen e energjis në kimi si njësi energjis përdoret gjulli, ose njësia një mi herë më e madhe kilo gjulli. Shenja për këto njësi është gjull, pra, respektivisht, kilo gjull. Në energjinë e branshme marrim pjesë energia kinetike e çdo grimce, që është pjesë përbërëse e sistemit, dhe energia potenciale që është rezultat i veprimit ndërmjet grimcave. Kapaciteti i nxehtësisë. Kapaciteti i nxehtësisë paraqet raportin e nxehtësisë së absorbuar ndaj rritjes së temperaturës së mostrës. Shumica e reaksioneve kimike zhvillohen në presion konstant. Gjithashtu, edhe matjet e shkëmbimeve të nxehtësisë bëhen në kushte të njëjta, prandaj edhe kapaciteti i nxehtësisë duhet të konsiderohet në për presion konstant, CP barabart me Q b, delta T, ku me CP paracitet kapacitetin nëzëtsis në presion konstant, që nëzëtsia e absorbuar dhe delta të ndryshimi temperaturës. Njësia për matjen e kapacitetit të nëzëtsis është gjullë për kelvin, ose nga një njërë shkruat edhe gjullë kelvin minus një, për hulumtime të reakcioneve kimike, shpesh herë përdoret kapaciteti specifik i nxehtësisë dhe kapaciteti molar i nxehtësisë Cp, respektivisht Cpm. Nxehtësia e cila është e nevojshme që 1 gram të substancës të rritet temperatura për 1 Kelvin quhet kapacitet specifik i nxehtësisë. Kapaciteti specifik i nxehtësis jepet me kushtet normale, temperaturë dhome dhe presion atmosferik. Për shembull, për të rritur temperaturën e 1 grami uji për 1 Kelvin duhet të shpenzohen 4.183 Joul energji. Kjo sasi para e nxehtësis paraqet kapacitetin specifik të nxehtësis së ujit. Nxehtësia e cila është e nevojshme që një molë të substancës të rritet temperatura për 1 Kelvin quhet kapacitet molar i nxehtësisë. Gjithashtu edhe kapaciteti molar i nxehtësisë jepet me kushte normale, për shembull për të rritur temperaturën e një moli uji për 1 Kelvin duhet të shpenzon 75.3 joule energji, pra duhet të shpenzon 75.3 joule energji. Kjo sasi e nxehtësisë paraqet kapacitetin molar të nxehtësisë së ujit. Kapaciteti specifik i nxehtësisë dhe kapaciteti molar i nxehtësisë rriten me rritjen e temperaturës. Në vazhdim të shojmë një detyr praktike, kapaciteti specifik i nxehtësisë e klorurit të natriumit në kushte normale është 0.854 J, thyë për gram herë kelvin. Të logaritet kapaciteti molar i nxehtësisë së klorurit të natriumit. Kapacitetin molar të nxehtësisë së klorurit të natriumit e fitojmë duke shumëzuar kapacitetin specifik të nxehtësisë me masën molare të këtij komponimi dhe shkruajmë kapaciteti molar i klerurit të natriumet është e barabart me kapacitetin e klerurit të natriumet kapacitetin specifik pra të klerurit të natriumet ere masa molare e klerurit të natriumet e cila nuk është dhëmë, për e gjemë duke mbledhur masat atomike relative të natriumit dhe të klorit, dhe shkruem se Kapaciteti molar i klorurit e natriumit është e barabartë me zëvëndësojmë kapaciteti specifik të klorurit natriumit që është 0.854 gjullë të i për gram herë kelvin herë masa molar e klorurit natriumit është 58.44 gram për mol dhe shkruajmë se kapaciteti molar i klorurit të natriumit është e barabartë me këto kur shumëzohen dhe kur thjeshtësohen njësit gram me gram mbetet rezultati 49.9 pik gjull të për kelvin ere mol Entalpia Shumica e reakcioneve që ndodhe në natyr e posa qeresht ato që zhvillohen në organizmat e gjallë, zhvillohen në presion atmosferik konstant. Për shprejhen e energjisë së këtyre reakcioneve përdoret funksioni i ri termodinamik që quhet entalpi. Entalpia sistemit shënohet me H. Njësia për entalpi është e njëjt me atët të energjisë, gjull ose kilo gjullë. Entalpia paracet shumën e energjisë të brendshme U dhe të prodhimit të presionit dhe të vëllimit të një sistemi. Pra, H e barabart me U plus P hre V për për e reakcioneve termodinamike më rëndësi është të djetë ndryshimi e entalpis delta H gjatë këtyre reakcioneve dhe shkruajmë se delta H është e barabart me delta U plus P hre delta V në qoftë se e një sasi të akullit dhe në termometër e përcjellim ndryshimin e temperaturës, vërejmë se temperatura e tij rritet deri në 0 gradë Celsius. Më tutje, temperatura mbetet e pandryshuar derisa e tërë sasia e tij shkrihet. Është e qartë se një sasi e nxehtësisë është shpenzuar për kalimin e akullit për gjendjesë ngurtë në atë të lëngët. Rritja e entalpis molare të ujit në këtë ras është plus 6.01 kJ për mol. Gjatë këti procesit të kundërt, të ngriris së një moli, uj, entalpia molare është minus 6.01 kJ për mol. Pra, entalpia është e njëjtë, por me parashenjë të kundërt, si të shifet edhe nga këto dy reakcionet të kalimit të ujt nga gjendja e agullt në lëngë dhe nga gjendja e lëngët në gjendja të ngurt në gjendja të akullt. Ndryshimi i entalpisë së një sistemi, i cili poson ndryshim fizik apo kimik, varet vetëm nga gjendja fillestare dhe ajo përfundimtare e tij. Siç është thekur më lart, entalpia është funksion i gjendjes dhe ajo varet vetëm nga gjendja fillestare dhe ajo përfundimtare e sistemit. Entalpia nuk varet nga rruga zhvillimit e zhvillimit të reaksionit kimik. Këtë parim për herë të parë e formuloi dhe vërtetoi në mënyrë eksperimentale Hessi në vitin 1840. Ky njihet si ligji i Hessit, i cili definohet se ndryshimi i sasisë së energjisë gjatë një reaksioni kimik është konstant dhe nuk varet nga mënyra zhvillimit të reaksionit. Ligji i Hessit është vërtetim i ligjit të parë të termodinamikës. Sipas këtij ligji, në çfarë një reaksion kimik zhvillohet në disa shkallë, Ndryshimi i përgjithshëm i entalpisë së këtij reaksioni është i barabartë me shumën e ndryshimit të entalpisë të secilës shkallës së reaksionit. Ligji i Hessit bën të mundur që në mënyrë indirekte të përcaktohet ndryshimi i entalpisë së reaksioneve në ato raste kur ajo nuk mund të matet drejt për drejt. Për shembull, në mënyrë eksperimentale nuk mund të përcaktohet nxehtësia e djegjes së sulfurit në trioksid sulfuri. Megjithatë, kjo mund të llogaritet në mënyrë indirekte, duke u bazuar në ligjin e Hesit. Reakcioni i tillë zhvillohet në dy shkallë. Në shkallën e parë, sulfuri digjet në praninë e oksigjenit të, të ajrit dhe formohet dioksidi i sulfurit dhe delta H është minus -297 kJ për mol. Në shkallën e dytë, dioksidi i sulfurit prap pranon sasi të reja të oksigjenit të ajrit dhe kalon në trioksid të sulfurit të gaz dhe ndryshimi i dalpis është 99 kJ për mol. Dhe në fund, Shuma e ndryshimit të entalpisë së reakcionit të parë dhe ati të dytë jep ndryshimin e entalpisë për reakcionin përfundimtar, i cili është minus 396 kJ për mol. Entalpia e formimit Entalpia e formimit të një komponimi delta H F është ndryshimi i entalpisë gjatë formimit të një moli të atij komponimi nga elementet përbërës. Entalpia e formimit matet me kilojoule për mol. Në qovë të gjitha substancat, reaktantët dhe produktet ndodhën në kushte standarde, atëherë kemi të bëj me entalpin standarde të formimit delta H F 0. Gjendje standarde e substancës me marveshe është marë gjendja në të cilën substancat e dhe produktet ndodhën në gjendje fizike e cila është më stabile në kushte normale në presion ose në shtypje pra 101.325 e paskall në temperatur 298 Kelvin ose 25 grad Celsius. Entalpia molare e formimit të një komponimi paracet në zetësin e cila lirohet nga elementet gjatë përfitimit të një molit të komponimit përkatës në kushtë standarde. Me marveshe është marë që entalpia standarde e formimit të elementeve në gjendje të tyre më stabile të jetë e barabart me zero. Në kushtë standarde grafiti është forma më stabile e karbonit për arsye se a ka më së pako energji. Entalpia standarde e formimit të dioksidit e karbonit të gaz është e barabart me ndryshimin e entalpis e reakcionit të dhen, pra karboni si form grafite plus oksigeni i gaz fitohet dioksidi i karbonit i gaz dhe entalpia e formimit është minus 393.5 kJ për moljë. Entalpit standardet e formimit për substancet të ndryshme, pra delta HF0, janë vlerat tabelare dhe kryesisht gjende në përlibra të kimisë. Në qoftë se ndonjë komponim nuk mund të përfitohet në mënyrë të drejt për drejt për elementeve përbërse, si që është rasti me tre oksidin e sulfurit, atëherë entalpia standard e formimit mund të logaritet në bast të ligjit të hesit. Beqen se entalpit standarde të formimit të elementeve kanë vlerën 0, atëherë entalpit e formimit të komponimeve mund të kenë vlera pozitive dhe negative. Formimi i komponimeve nga elementet për mes reakcioneve exoterme të regon se ato komponime janë më stabile se sa elementet nga të cilat janë përfituar. Kjo vjen nga fakti se energia e brendshme e komponimeve të tilla është më e ulët se sa energjia e brendshme e elementeve përkatëse. Në anën tjetër, formimi i komponimeve nga elementet për mes reakcioneve endoterme të regonë se ato komponime janë më pak stabile se sa elementet nga të cilat janë përfituar. Kjo vjen nga fakti se energjia e brendshme e komponimeve të tila është më e madha si sa energjia e brendshme e elementeve përkatëse. Në këtë figurën këtu, shihet se etani dhe metani janë më stabil se sa elementet nga të cilat janë formuar, pra karboni dhe hidrogeni, në anën tjetër, eteni dhe etini janë më pak stabil se sa elementet nga të cilat janë formuar karboni dhe hidrogeni. Etani dhe metani janë formuar nga karboni dhe hidrogeni me reakcione egzotermike, nërsa eteni dhe etini janë formuar me reakcione endotermike.